Një sulm me avion i Izraelit në Siri ka bërë të ditur CNN-i, duke cituar të paktën dy zëra të administratës së SHBA-së dhe duke shpjeguar që operacioni blic nuk kishte objektiva, depozitat e armëve kimike. Por lajmi është përgënjeshtruar nga ambasadori sirian në OKB, i cili shpjegon se në këtë moment nuk ka asnjë lajm për një sulm të tillë të Izraelit mbi Sirinë. Gjithashtu CNN-i bën të ditur se SHBA-ja deklaron se Izraeli ka sulmuar nga ajri Sirinë. Inteligjenca amerikane dhe ajo e vendeve lindore po i rishikon informacionet të cilat thonë se sulmi ka ndodhur mes së enjtës dhe së premtës. Bëhet fjalë për rreth 16 avion lufte të Izraelit, të cilët kanë kontrolluar hapësirën ajrore të Libanit të enjtën dhe të premtën, ndërsa ushtria izraelite nuk komenton. Situata në Siri bëhet edhe më shumë komplekse dhe në këtë moment nuk duket i mundshëm një ndërhyrje nga ana e SHBA-s. Obama ka deklaruar se nuk ka ndërmend të dërgojë trupa amerikane në Siri, edhe nëse do të provohej se regjimi i Bashar Al-Azadit ka përdorur armët kimike.